رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله عز وجل درشم صندت واجدان بإذن الله مقابيمت كباهن جات ماريا سأبديستيت قابيمت të cilët bëhen gjatë marrjes së abdestit. Vëllezër të ndershëm, prej gabimeve që bëhen gjatë marrjes së abdestit është biseda e tepër apo biseda e kotë për çështjet e dunjas. Duke marrë njëri abdest, edhe vjen abdest, merr të shadërvoni apo të qeshma, e vjen ai thotë, "A po veprom atë filmin, a?" Ai thotë, "Po vëllai, e po, shënë merr abdest, a kupton?" A që dhëtë, e po vepron vesti që ka tha, lajmet, kuku, po more, dhëtë në une e posh, edhe merë, a di, a troj, kejtë haron sa i ka lo durë, sa i ka lo krahot, do thotë, ma betë dunjojës, kur të shohë vetën e vetë, vetëm se, e ka sos abdestin, sa, ku, gjithë, nuk e din. Për këtë o lëstën, dërshëm, abdestin është parahimin e namaz. Kur të marsh abdest me marë, do t'jesh i koncentrum, se tash ti jetë hi në ibadet, jetu hi me adhuru Allahun tënd, me u taku me Allahun tënd. Tërsa për nga meri sallallahu alaihi wasallam na ka tregu, thot që njeri kur të marë abdest, kur të lanë fytyrën, thot nërë qërpikët i bin gjënahët më katët që i ka bo. Kur t'i bin pikat e ujt, nëmthoj i dolen gjënahët. Kur të marë në abdest, ne e paramendojmë këtë? Përshëm kur t'i laj i krahët, edhe kur t'i pikon ujt i me pikat e fundit, të bërrylit, atë kujtohet për shembull në çatë moment se tash gjunohet tuja janë të rapi këtujt? Kur të hinë në abdest, kështu du të më marë abdestin, për këtë se left, stërgjisha ton, të parët ton, lezër të ndeshëm, kur kanë fillu me marë abdest, kanë paramendu Allahun Subhanahu wa Ta'ala, e din se para kryusit të vetë dhe të dalën tash, bën gati për më taku me kryusin e tyre. Për këtë Hasan al-Basriju, Allah qofti i kënaqet me ta, ishte ajo lesë të ndërsham, kur u qofte me marë abdest, ju saritavke eftyra, ju ndrovke boja eftyras. Dhe e vetëshin, përse, ja Hasan, ty si të fillojsh me marë abdest, të ndrovët eftyra jote, qka është problemi jatë? Ju thoi ke, a e dini se parat kujt jemi të dalë dhe parat kujt dëtrim kam tash. Para Allahot Subhanahu wa Ta'ala, para kryusit tanë, që është mëshirues, mëshirëbars, është i fuqishëm, është bujar, është i bukur, është pasanik. Neve ndarësëm në athirin, ndarësëm, a? Bëmaki në Talava, a? Bëmaki. Ani, ne së shkajmë këtu që ka jemi në gjami, se e din që i haram, zbanë me shkue. Par, para me ndarë, misë të kili thëtë nusës, si të thë, si të në të martu të sikuron. Asi ju disa veqartë, Allah edhe është kajri, nonë ose jazë e krije, nëhajtë nonë mi bënd tjeshtë ose përshkën darësa. E në të martumit ju të tëhna në useve. Tjeshtë më të mira, të ndonë parfimin më të mirë, të ndonë frizën pak të ndreqish më fort, a? Se ju të shkën darësa, po asaj nuk martosh ti, që tërkush martohet. A më një, se ka musafir, ka san, do të amash stafin, do të ambash vetën. Para krijesave të Allahot, a? Para mendo para kriju si tanti cili nga krijoj mumë dhe ti dhe nga bonin matë përsoz dhe matë bukur. Parse mësë më pas kujdes.
kur dalna para Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thot të kujdesmi, do thot gjatë marrjes të abdesit nuk është ndalueshme mos me fol, nuk është haram që të nëse fol ti prishet abdesi, jo vëllai ndershëm, por nuk është e preferueme. Do thot ti duhet të jesh sa më afër Allahut subhanahu wa ta'ala. Gabimi dit që bëhet gjatë marrjes së abdesit vëllazër të ndershëm është kur të afrohet para çeshmës apo e merr legenin apo para shëdërvonit e bën në jetë për izat Allahut të marr abdesin për me fal drekën. Kjo nuk është prej sunetit. Do të më bën jetë e bën në jetë me marr abdes nuk ka prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse çdo send është me jetë, por nuk ka nevojë me shpreh në jetin. Por shumë ty kur dretohesh të qesh ma me marr abdes, pse u dreta? A me ulajta me marr abdes? Dretohesh të qesh ma me marr abdes për me fal namazin. Kur kush nuk ta ka marr legenin për me ulajt? Pse se e ty se për abdes? Kur dretohesh të qesh ma, e di se, që qaj është një jetë? Një jetë është në zembër o vlezër të ndarshëm. Nuk ka nevoj me thonë, e bona një jetë me marr abdes, mi fal dire qatë na file namaz. Ska nevoj. Dretohesh marr abdes, Bismillah, e marr abdesin, kjo është që i kërkohet të besimtari. Gabimi i tretë që bëhet gjatë marrjes së abdestit, mos përmendja dhikrin, para abdestit edhe mbas abdestit. Dhe me përmendja Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe drejt hina, marrë në abdes edhe për të mirë. E krina abdestin, pishkirin, si të të nxenës, na do të pishkirë, si të të ftosh e si dimnit, i kërkojna pishkirat, edhe shkon. Asë nuk e përmendja Allahun në fillim, asë nuk e përmendë Allahun në mbarim. Kurse hadithin që në transmitohet nga Ebi Hureyra radiallahu anhu, thot, ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, nuk ka namaz a i cili nuk ka abdest. Ska namaz a i cili nuk ka mor abdest, ka abdest. Thot, ska abdest a i cili nuk e ka përmendë Allahin subhanahu wa ta'ala. Dhe nuk ka thonë bismillah. A i cili nuk e ka përmend emnin Allahut subhanahu wa ta'ala. Dysa kanë shku si Dhahirit dhe Ishaqi, dhe në transmitim të Ahmed bin Hanbelit që kanë thonë është vajib me thonë bismillah kur të marrë shabdest. Kurse, me dhebi Shafi, edhe Hanefi, edhe Maliku, Rahimuhumullah, ka thonë kjo është sunnet. Dhe të me thonë bismillah për abdestit është sunnet. Kurse Dhahirit dhe Ishaqi rahimuhullah kanë thënë vajib, por na morëm mendimin të thotë me dhebi Shafi dhe Hanefi dhe Malikive, do të që është sunnet me thonë bismillah para se me marë abdest. Po ashtu edhe lutja dhikri pasi të mbarohet abdesti. Thonë pasi të marrë abdest, i lanë durë të merë të thotë abdestin komplet, për këtë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në ka të regua vlas të ndashëm për vlerën të madhe dhe të dhikrit për mendjes të Allahot pas si të marrish abdestin. Për këtë për nga meri sallallahu sallam në ka kalzu nëse dë njoni prej ushe e merë abdest dhe e merë abdestin e bënd të përsosur, ashtu si duhet, tamam, kujdeset në qëshin e abdestit, thot pas abdestit, është hëduan la ilaha illallah, apo, wahdehu la sharika, leh, apo, wa është hëdu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. E thot shket, këtë dua e thot, apo, e dini qarë vlejre ka? Thot për nga meri a.s. illa futihat lehu abuabu l'gjannë të themanja. Vetëm se këti ju kanë qenë të dërt e gjennetit dhe i thonë hinjen për cilës të doje. Hadithi është akhrejën muslim që kanë zirë muslimi o lezë të ndërshë. Paramendojt qëfar vlejre në hupën. Morë në abdesin, këtë e dina që këtë doa. Asë njoni prej nesh nuk o që i sedin. E pse me në humë që shkjo vlera e madhe, që në ka premtu për nga meri sallallahu aleyhu sallam, kurse që ka ashtu e tërmidhiju, dhe thot në rivajt, thot Allahume gjallni minë të tawabin, o gjallni minë në mutatahirin. Dhe thot zotë më bam prej ative të cilët janë të që pëndohen të Allahu subhanahu wa ta'ala dhe më bëm më bam prej të pas të rtive. Gabimi të retë Allah së të ndarshëm që bon gjatë abdestit është dysa luqe që bon gjatë abdestit mes sunetit dhe bidatit. Mes sendeve që na kam supe nga meri Allahut dhe që s'na kam supe nga meri sa ju ka kujtu njonit, a në e ka shtu një dua pi krajës vetë. Në dhurim një badet nuk lejohet me shtu e dua apo vepra në dhurim prej kryes tonë, asësi.
Nëse ndonë e shikojmë prej njerëzive, do thotë, nëse kemi dëgju, edhe unë kam dëgju, edhe ju keni dëgju, kur të merë të abdes, për shembull e lënë krajin e gjatë, a? Çka thotë? O Zot, mos më hap libri me dorën e gjatë, apo? Kur të merë me të majshtën, a? E lënë të majshtën, o Zot, mos më hap libri me dorën e majtë, ditën e kiametit. A kështu, o Zot, mirujësit për zarmit gjenemit, këto nuk janë prej sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse janë doat mira, por nuk e ka bo për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Ne jemi musliman, ne i besojmë Kur'anit dhe për nga merit alaihi sallatu wasallam. Ne duhet të bajmë ashtu si ka bo për nga merit sallallahu alaihi wasallam. E mirë, qka ka bo për nga merit alaihi sallatu wasallam gjatë abdestit? Gjatë abdestit, Allah Zar, thot që në transmeton hadithin Ebi Musa al-Ash'ariu, radi Allah anhu, thot, erdha thot e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ai ishte duke marr abdest. Fasami'tuhu yaqul. Thot e dëgjova pejgamberin Allahut duke thënë. Çka thojke? Thojke, o Zot, më fal gjunahin tim. Mbanja mend, a? Shumë kollaj është. O Zot, më fal gjunahat e moja. Apo çe i kam bë? O Zot, më zgjero shtëpinë time. O Zot, më jep breqet në riskun tim. Tre fjallë. Gjunaat e dine, se ka të kthejna pa dëgju, pa gjuna s'ka qare, ketë se ne harrojmë, ma po. Dhe, o Zot, ha? Na gjeno shpijet, kur ti na shpij ngusht, të borin ngusht, o Zot, jetë më shatës, na gjeno me shpijet i arab, ne i për pak pa të gjona. Ko e di kur të vjen riski, Allah, ta mundëson një shpijet madhe, një banesit madhe, a po? O Zot, na jep breqet në riskun tonë. Çështja e rrezikut, Allahzar, neve na duhet bereqet me na dhon Allahi. S'na duhet me pas shumë pare. Na duhet bereqet. Ka njerëzi që kanë shumë pare, bereqet nuk kanë. Tregon një person, kanë pas një diskotekë të shkup. Tha hoxha, zebes, bazdarki kur vinçin ato treja, piva, trakia, që të gjie pat gung, tha me pare. Gung, a disa, smirshin frim. Tha, kur na i bishin ato me pagjujt ato sendet, s'kishin pare me ja pagujt mallin. Ku shkoshin? Tha, hitë se din. Lene se ne, gazdala, pa edhe punëtuar të dy gjepat me para, kur vinë këpuna me pagujt, s'ka pare. Ta shtë, tha, i kimi lonë gjithë ato punën me pak, valla e dim, para më do të kina mbrize qatë me dhonë, kina për shpi, kina me pagujt, kina... Për para plot gjepat, s'kishin me pagujt. Sot pak, zë qatë japmi, edhe kitë mirat i kemi. Allah i ka dhonë bereqet. Dikush ka plët, për bereqet si e pa Allahi. Shumë shpejt i shkojnë parët. Shumë shpejt i shkojnë parët. Nuk ka mundësi, a i vela promishi me njanin, thëke, abe na i dua, na i të frojnë, na i luqet, ta mledhve di dinar të i bëjnë bashkëve, s'ka. S'mlidhen, pëse s'mlidhen? Se s'ka dhonë Allahu bereqet, ati mi mledh di dinar bashkë. Për këtë lut një Allahun, o Zot, në jep bereqet në riskin tonë. Qatë që e kena, tjetë e bereqetshme. Nëse është e bereqetshme, vëllaj shtohët ajo. Kjo është prej sunetit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam allahes të ndërsh. O Zot, në falë gjënojnë, tam, o Zot, në gjëno shpijen, në gjëno shpijen time, o Zot, në jep bereqet në riskin tonë. O Zot, në jep bereqet, ja, Rabbel Alemin. Pes, që du thë prej gabime, allahes të ndërsh, që nuk e preferum që të cekë më herë, që hoxha Sejt Sebiq, ka thonë, fjala që janë fjala të mira, nuk ka diçka, s'ka me dunjojnë të bajnë, gjatë abdesit lejohet. Lejohet, thot, por nuk është prej sunetit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, s'ka argumente hadithe që ndalot rrepsisht biseda gjatë abdesit. Por në sa më lart ti largon bisedës, për shkak që ti jesh më i përgatitur për adhurim të Allahut subhanahu wa taala. Gjashtë, prej gabimeve që ka bën Allahu të ndarshëm gjatë abdesit, shpenzimi i ujit të tepërt. Shpenzimi i ujtë. Për shembal, ja keni vërona për gjamia, si ta qeljat qeshmen, një në fund t'i jep. Ha? Kur të të shpia vet, ishtë ngohet gruës mive. Pse? Sa që e paguen, ujtin janë dalin për rogës. Të gjamia paguen o të bartë, s'ka dërta, këta kam para, ato mlejtën ditën e gjumona. Këtan, kjo nuk on regull. Pa edhe në shpien tënde, nuk është në regull. Pse? Se Allah subhanahu wa ta'ala ka të cekë kuran që Allah nuk i do ato që bëjnë israf, që bëjnë shpenzim pa nevoj. Inë në mubedhirin, ka në i khoa në shejatin. Ato të cilët shpenzojnë pa kot, Allah të janë vlezrit e shejtanit, Allah i narujt. Do të me pas kujdes.
Edhe të sa ma pak e shlona që jeshme, asë nuk stërpikësh, edhe nuk bën israf, nuk bën hargjim. Merë abdes, si kur e shloven shumë, si pak ti dëmarish abdes. Bërë mos bën shpenzim. Mos bën shpenzim. Të risa në hadith që ka artë në pengameri sallallahu aleyhi wasallam, pengameri sallallahu aleyhi wasallam o vlezër, në transmitim është që u kalajt me 2 litra uje, 100 mililitra. Para mendoj sa pak. U kalajt pengameri sallallahu aleyhi wasallam, para mendoj me sa litra uje, ne kur të mara 5 litra uje hargjojmë. Shumë hargjojmë. Në tonë pse, se nuk kujdesna. Nuk kujdesna. Për këtë Allah së ndashëm, duhet kena kujdesje, gjatë marrës e abdesit, mos të shpenzojmë ujë tjepër se nuk ka nevoj. Pashtu Allah së ndashëm, nëse lip nevoja mi pastru durët, i keme ula, apo i keme pislak, apo, se pre islamit është i që duhet mu pastruhe. Atër lipën, amë trisa nuk ka nevoj, nuk ka nevoj të hargjojsh pa nevoj. Shtatë, është Allah së ndashëm prej gabimeve që bëhon, gjatë marrës e abdesit, mos kujdesja në ruknet e abdestin, farzët e abdestit, dhe do të si njeti, dhe që është prej zemrës, larja fityrës, larja krave të rimbyrril, mesi kokës, edhe larja e kamve. Këto janë farzët që duhet kujdes në neje. Farzët që duhet kujdes në, jo për shembullon e kur të marrë, shte abdest të apë marrë, mes duhet me marrë, apo? E se që shme marrë vese, mes une, mi mshuë, në kokës shu, edhe nërë për para, Ajlo që ka ka vu gele, në ka ndrësh frizurën, kur ti mshuaj nërë para, nërë mra, pa i prajshet. Pas ta që ka me po, dhe shkuj në shkollë, dhe në, i ka prajsh stavi, a këta në që ka po në vesh të pak e lagën e në, një ditë rakime, kësha, tak, tak, pinal të akotan, që mështë ta prajshet frizurën, kjo nuk në regullë, vëllë, zë të ndërshën. Apo kur merë abdest, veshe që të komën të qeshme, trape, ngraj, ujti, këtë sa prenda, a themra kërkund, edhe në një që ka zogi i komës, a i ti ujti nuk afrohet as pak. Dhe thot, duhet me pas kujdes në aspektin e farzeve. Dhe të mos jenë dysa farze, dysa sana, që ti nuk kujdes në e tyre, pas ta as abdes nuk i ku, nëse nuk i ke abdes në regull, as namazi nuk pranohet. Se mesi o vlenës të ndërshëm, ashtë që në ka orë hadithin nga Abdullah bin Zeidi, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ka marrë mes në bikokën e vetë, me dy durt. Dhe ka kap, dhe durt, kështu unë ka marrë bes, ka që njën prapa, e ba? Pas e u ka këthi prap. Pse unë nështë të nështë, kjo të thot, i ka kani, prej këtu ka njës, dhe ati ka këthi durt ku ka njës. Unë kjo është mes, mesi me e marrë, krejt kokën me marrë mes, dhe pse dikush ka thonë një pies, a këto nëse e bëndorën kështu unë, këtë pies shkon, dhe thot e merë mesin këtë kokën, ose e merë në këtë mënyrë, mesi do të të shkone dhe kjo njënjë të përshin, krejt kokën. Kështu është mesi ma i mirë. E prish frizurën satë në drejtë që ditën e kiametit ma mirë dhe është hala ma hajrë të delë. Pashtë të Allah së të ndërshën mos kujdesja prej gabimi është mos kujdesja larve të kamve. Se për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, uejlu në akabi minë në narë, mirë për shputat e kamve prej zjarit. Është kërcnu për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dyher apo triher ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë për shputat e këmbëve prej zjarmit, dhe që nuk kujdeset për larjen e këmbës, apo mesi këmbës çka është rfunda? Por se mund të shkoj ujti sa prenda në atë mënyrë mbrenda nuk? Nuk lëngët. Dhe do të ke kujdes, pse se është farz. A nëse ti nuk e lën këmbën ashtu si duhet, atëherë nuk e ke marr abdestin? Tamam, për këtë Allah të ndarshëm. Që shtot imam në ujë, rahmullah, në këtë hadith, o që për nga mirë, jë shkërcnu me zjarëm të gjahnemit, atyre të cilë nuk kujdesen në qështjën e pastrimit të larjes e kamve. Allah i narujt. Duhet të kujdesmi shumë në qështjën e farzit e në veç ati që kartë hadithin në qështjën e larjes e kamve. Gabimi i nënt me rralë që ka bot gjatë marjes e abdestit, është Allah së të ndërshëm ledzimi i surës El Qadr. Pas marrë së abdest, inna anzalnahu fi lejletul qadr. Kini dhe gjuhë, do të ledzojnë. Do të thotë vlesë të ndërshëm, me ledzue surën, ajo surë prej Kuranit, fjale Allahot. Amën, a e ka vendin kjo surë me ledzumë bas abdestit? Nuk e ka. Cila e kishte me ledzumë bas abdestit? Ha? Doajën që jemë sunë pak ma erët. Do të nuk është, pse? Thotë imam Sakhawiju, Rahimullah,
hadithi thot që ka ardh, me ledzu inna anzalnahu fi lejlet të lkader, këtë sure thot, pas abdesit, la asla lehu, ki hadith s'ka bazë në fej kërkundi. Nuk është pipe nga merit, alej salatu a salam. E ka shpif dikush, a mën pe nga meri Allah, nuk e ka thonë. Pe nga meri Allah, e ka thonë doan që e ledzu ma erët, jo këtë, dhëtë për këtë, nuk ka nevoj që të ledzohat, inna anzalnahu fi lejlatil qadr, pas abdesit për këtë se adithi nuk ka bazë kërkundi, si thot imam Sakhawiu, rahimahullah. Po ashtu prej gabimeve që bëhet gjatë marrjes së abdestit, mos fërkimi gishtave, mes gishtave. Dhe të këtë marrë në abdest, ne marrë në abdest, apo? A i fërkojmë gishtat? A i fërkojmë gishtat e konves? Jo, kjo është gabim e vëllazër të ndarshëm. Gjumhuri ulemonve, gjumhuri dhëtë shumica e ulemonve, kur thotë gjumhuri dhëtë gjithë jenë pajtën, se është sunnet, sunnet me i fërku gishtat, dhe thotë me zgishtave të konve dhe durve. Sunnet i pengamerit alej sëratu o sëlam, nuk është farz, po është sunnet i pengamerit sëllallahu alej o sëlam, se pengamerit alej sëratu o sëlam, ka dhënë përso se abdesin tanë dhe fërkoj në mesin e gishtave. Edo që ti gishtin tanë në mesin e gishtave. Se pengamerit sëllallahu alej o sëlam i ka fërku o vles të ndërshëm në mesin e gishtave të kamve durë me gishtin e vogël. Me gishtin e vogël, i ka fërku e gishtat për nga meri sallallahu alaihi wasallam, se thot el mustaurid bin shidadi, thot e kam pa për nga meri në alaihi salatu wasallam, fërkoj ke thot gishtat e kamve, bi khansari hi me gishtin e vogël. Thot e kam pa el mustaurid bin shidadi, thot e kam pa për nga meri sallallahu alaihi wasallam, duke i fërku gishtat mesin e gishtave të kamve, me gishtin e vogël. Sallallahu alaihi wasallam. Lasë të ndërshëm këtë hadith dhe thot, e transmiton Ebu Dawudi dhe Tërmidhiu dhe Ahmedi dhe Ibn Majah me sanet të vërtet, me zinxhir të vërtet që e tham këtë hadith. Një mëdhejtë, Allah, së të ndërshëm prej gabimeve që bënë gjatë marrës e abdestit, mos depërtimi ujtit abdestit në vendet ku duhet. Si, për shembull, përdorimi i grave lakin në thoj. Disa gra, Allah i shpërblev, do të falin namazin, por i kanë gishtat me lak. Aja merë abdest, por ujti i abdestit nuk kam rria ti ku duhet. E kjo është rrezik, Allah e së ndërë, se nuk pranohet abdestit, nuk i abdest. Apo ndoshta dikush prej burrave, punon me loj-loj masta, në? Punon me mast, a i masti kur ti përlien durët, nuk mrien, nuk e le ujti të mrien, në lëkur, nisa jashtë. A nëse është boja si boj, boj, dhe thot është boj normal, e ke li përshemë në kefar bit, a dhe e ke li durët, a i të thot depërton uj, nuk prish fun. A nëse është mast, është mjet, materje, e cila nuk e le ujtin me depërtun lëkur, atëherë ti abdestin nuk e ki në regull, edhe ato motrat, të cilat i kanë gishtat me lak, dhe marën abdest, abdest nuk kanë, se e kanë vajib, obligim, që t'i heken ato, për mi u pranue namazi i tyre. Për mirë, nëse është, e këthi krahin, apo e këthi kamën, apo, edhe kështë vue, do të të në gips, e shtash kjo, do të nëse është gips, ka dispozit tjetër dinit, e merë do të të edhe jep vetëm mes, do të vetëm mes jam bi gipsin që e kje, apo atë në mjetë që të kanë vu, kjo është do tëtë prej arsive që arsitohet në ligjin Allah, në shëriatin Allah, subhanahu wa ta'ala, apo kje varë e kalon dorën, nbi varën që e ke, dhe kështu ashtë e pranume në dinin Allah, subhanahu wa ta'ala. Nëse nuk ka uj, atër ka të drejt të marët të jemum. Dimlejt prej gabimeve që janë gjatë marjes abdestit o lazër të ndashëm, ashtë mesi qafës. Normal pak kjo do t'ju dukët, pak kjo di si qysh mesi qafës, ne që sa vjetë i dim që i mes du t'mi dhënë qafës. Pse, du thot, lëzër të ndërshëm,
Ne kemi edhe unë si fëmi e kam mësuar që do të thotë kur të marrësh abdes e merr mes qafës apo. Në djat në kështu apo. Dakord? Kështu e kemi mësuar Zot na lira qafën prej zinxhirit të xhehenemit. Vllaz të ndarshëm. Kjo nuk është prej sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Kjo nuk është prej sunetit pejgamberit, se pejgamberi sallallahu alajhi wasalam nuk e ka bën. Thot Ibn Qayyim al-Jauzi, nuk ka asnjë hadith, asnjë transmetim të vërtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë mes qafës. Ne Abdul Qadir Arnauti, xhamisi që e kena dhënë emrin, o shkon hoxhë kemi vet. Hoxha, çka bën me selja? Thoi që mesi qafës është vetëm me pastru llomin, mos ta bësh krijakën me llom. Nuk ka thë ke hadith pejgamberit alayhi salat, këto fjalë kam dëgjuar prej hoxhës vet me veshtë mi. Jam kon i ri i vogël, por i kam dëgjuar se un pik klasës 8 kam shkuar në Siri. Edhe i kam dëgjuar vet prej me çdo veshje kam dëgjuar hoxhën prej gojës tatit të thon. Hadithi që ka ardh mesi qafës është mbrojtje prej zjarmit xhehenemit, apo? Thot Imam Nawawi rahimullah, hadith mawdu lejse min kelamin nebi. Ki hadith është hadith i rejshëm. Nuk është prej fjalëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Imam Nawawi thot ki hadith është hadith i rejshëm. Nuk është prej fjalëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, nuk është thot prej sunetit, por është bidat. Do thot me dhon mes qafës. Se kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alayhi wassalam, se ne hadithin dinin e Allahut të ndershëm. Se ka hadithe të vërteta dhe ka hadithe të dobta dhe ka hadithe të rrënshme. Kto normal ulemont e dinit të Allahit i dajnë. Do thon njerëzit e thjesht smun më i dajnë. Do xhallarët më thoj asun, po xhallarët më thoj na i kanë bë hazar. I kanë bë hadithet, por shembull e ka bë Sheikh Nasruddin Albani hadithin sahih aqutan Sunan Abi Daudin, tre libra i ka pru këta hadithe të vërteta, të katërtin thot hadithe të dobta. E ka bë Ibn Majah tre të vërteta, dobtin më në vend. Tirmidhiun tre ajt vërteta, katërti i dob. Do thot Sunenin nisoj An-Nisa'i e ka bë tre të vërteta i katërti i dob. Shtashun kur ta lexoj një hadith në libër, shtaj sot, për shembull e kam lexuar promon këtë hadithin, më një herë shkoj kërkoj te librat. Nëse nuk e gjoj të vërtetat, atëherë do kërkoj te dobtat. Për shembull se këtu thot, ka thon kështu, po thot filon libri. Unë shkoj krej trap e këshiri skona. Skona të vërtet, atëherë paqore dalet e doptat, apo i këshirit të doptat, së të doptat, atër pa tjertë ma qeset e dëvërtjetat. Kështu që e kanë ulemon të dinit Allahot, e kanë rujt feje në Allahot, mos në e prishin tjerat, se tjertë kanë shkrujt hadithet rejnsh më lezër, me në e prish feje. Një hadith që ashtë, i rejnshëm normal, së kërkundin dinit Allahot, mos i mirë një fëmint në gjami. Pse mos mi marë fëmint në gjami? Qi mos ta dashurit namazin ato e kanë bo, sa e kur të boti ma sakërune, i thot bo përhet gjami, dhe të i, jetës ti. Thot hes taj para, taj para i mbas këthej, shkon t'i konë. Të shumë apojnë për balarve, në të ravi, thot hetës ti, ja kupton, a o bo po, ja bojnë qefin e tapë gjami, ku të di këtoje. A i ja qanë, a këton, prapë kur të vajnë kohat, del para gjamojnës, a kejë, po, qishjo, qishjo. E të do të se ajtë të nga kur të bëhet 15 vjetë, 16 vjetë, i vjenë mare me ardë gjami. A mund kur të amarë që i vogël, a i zdi mbare fëmija, i dashurohet. Për shemë dhune mba men, si fëmi isha, kur vinë këne musafir u falshin ato të shpije zburrat musafir, neve, hajde qëto fëmin që të një përja është ta, hajde! O dhe hajde, ne fëmi përja është, përja është, nëse i fëmi, rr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 
Se ta prishin namazin, fëmija në tipjen qafe, në të këceje, në të garendje, pra nuk ta prish namazin, o vlazen. Fëmija nuk ta prish e i madhi, se fëmija nuk ta prish namazin, por kundrazin, bashk kur të falësh, duhet mi marë fëmijin, në të shohën prindrit, nanën, babën, si falën që të dashurot namazi. Jo ne të largojmë, ato e kanë bërë këtë hadith të rëjnëshëm, që për shembull thotë, ah, hadith i Resulullahit, hadith i Sherif, a kupton edhe? Ai çit e pidinit Allahit. Sigur ato do takvima që të hadith Sherif as hadith as kërkon disosh, a kupton? Do kalendare janë me të shkoçme, ha? Të tatë me vlaninve, ku diçka janë dervishave do të Turqisë, ato e shkruan hadith Sherif, ai as hadith as kurjo, a kupton? Mbroj hadith Sherif, hadith kush i lan durrët, kush e bën kësaj, çelën deri te xhenejat, kët kotra do sajnë. Kur kon s'kan baz. Do të nes vot nuk ban të bazonën ato sajnë. Ne kishin ka hadith të vërteta apo jo?
Po ashtu Allah së të ndërshëm prej gabimeve që bëhen, do thot gjatë marrjes së abdestit, është mos larja e durrve para se me marr abdest. Do thot njeriu kur qohet me marr abdest, mos pari i lën durrët. Nëse hien drejt i lën durrët në abdest, drejt në abdest, pa i lën durrët, do thot ti nuk e ke çon në vend sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe pse kjo është përndarë shumë te njerëzit. Në veç aty kur qohesh prej xhumit që në hadithin që na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot që kur u ka zgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej xhumit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha istayqadha ahadukum min nawmihi, nëse zgjohet donjoni prej jush prej xhumit, mos ti shtje durrët e tij në ina në en, derisa ti laje 3 herë. Në mes ti shtje në en, derisa ti laje 3 herë. Pse thot se nuk e din asnjëni prej jush se ku kanë qëndruar dorët e tij gjatë fjetjes, gjatë xhumit? Do thot mas fare? Do thot ne i lajm durrët, pastaj marrmi abdest. Kështu na ka mësue pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu prej gabimeve Allahs të ndershëm që bëhet gjatë abdestit, jo të njerëz të shumë, por të dysa që janë pak si vezvese kur të marrin abdest. Cilët këto gabime janë? Për shembull, do thotë para se me marr abdest, hin banjo e pastron apo e lan organin e vet. Apo dy organet. I lan pa kri nevojë. Kjo nuk është presunetit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Sa ajt që e falë namazin, Allah së të ndërshëm. Dhe ajt kur të bëtë gati për namaz, nëse ajt s'ka abdest, dakart? Ajt nuk ka nevoj me hinë banjo, me pastru organet, a këtan? S'ka nevoj. Ajt drejt me rabdest. Pa morë prasin, ndoshte ka pas gaz nësen, nuk ka nevoj me shku me lojt aurjetin. Si kjo prej vezveseve të shejtanit, a nëse kri nevojën të madhën apo të voglën, atër ti e kjo obligim që të pastrohesh prej, të dijave do të pastrohesh që të bësh gati për namaz. A, kjo piment dhe ti ku i ka për vezvese, ja pa tjetër, vëllaj ti vetë se, e mërë në qafë vetën tënde, e mundon vetën tënde, sa së kalip Allahu, sa së kalip dini Allahu, subhanahu wa ta'ala. Pashtu Allah së të ndërshëm, prej gabimeve që i bat, namazi që bëhet pa abdest. Namazi pa abdest. A ka namaz pa abdest? Ska namaz. A mund dikush e ban? Më shonë, a këtan flenë shtrinjët pak në gjami? A këtan, a i kërhat loqka? A këtan? Halis mira, o ka rahatu e, edhe kur të shohët, a i kam jetja, Allahu Ekber. A këtan? Ty të jo, u kota une. Më u kotë, nuk prishët gjumi. Por shë më dhja gjami qëtu? Kotësh, apo? Nuk prishet gjumi. Aman me jam shumë gjumë, me kërat, me morë rahatin gjumë, se di se që ka ndodhë rrëth për teje, dhe të në mu që namaz, dhe të kjo nuk on regull, se i prishet namazi me gjumë, gjumi është një prej veprave që ta prish abdestin, aman e kotëmja nuk ta prish abdestin, pse kotëmja nuk ta prish abdestin? Për shkak se e kje në kontrol zdo sand. Kotësh, por, dë gjan, e kje vetën tonën në kontrol, edhe përket që nuk prishet, abdesti, për vetë se nëse dretohësh rahat, apo që në sandalini, unë si dretohën atash, se diktoj vetën teme. A këtojnë edhe kotë, me qare kotë me kja. Dhe do të përket o vlesë të ndërshë, duhet me pas në kujdes. Po ashtu prej gabim e vlesë të ndërshëm, që ndodhët marja abdestit, dy abdeste njënin bas tjetëri pa falë namaz. Dy abdeste pa falë namaz. Për shumë me mërë një abdes, bëhet hazër për me falë namazin, apo? O më një bënë, për shumë dhe mërë abdesin ka sahati nënë para dreke, abdesin e ka, vinë dreka, e me ta marrë edhe një. A këtan? Edhe mërë një abdes tjetër, ma sigur të të hoqë. Po të i shumë me sigur, ti e ki abdesin. Kushtë ta mësoj këtë ma sigur? Për këtë Allah së të ndërshëm, të që i khislamin të imi, rahimullah, për abdestin, të cënë njeri e falë, e merë një abdest dhe e falë një namaz. E pastaj, me këtë abdest që e falë një namaz, ale jodë me morë abdestit, banë, se e ke krinë namaz. Aman të i hala pa e krinë namaz, me morë dy abdeste, për qatë namaz, dhe nuk është e preferume. Dhe do të cëti vetëm se e ke abdestit. A nësë tu ka prish, atër të i ke pa tjetër me morë abdest. Po është të prej gabimeve që ndodhë, në vëllës të ndërshëm, ashtë se dikush me ndonë, me morë abdest mu i zemzemi zbanë.
Me ujë zemzemi, zban. Me ujë zemzemi, Allah së të ndërshëm lejohet me marë abdest, lejohet me marë me pi, lejohet me u lajtë, lejohet me u pastru, krejt, nuk ka dertë. Lejohet me marë me ujtin abdest, Allah së të ndërshëm. Se sahabat radhiyallahum kanë marë abdest dhe kanë pi, dhe jenë lajtë, dhe jenë pastru, me ujtin që i kanë qitë prej, gishtave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju e dini një mrekulli që pe gishtave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qituja, apo? Kanë mbushen sahabët. Kur sahabët kanë marrë, nëse nuk është ma i vlefshëm, ki ujë, se ujti zemzemit, du t'jenë barabar në vlerë. Lejo dhe thotë me ujti në abdesit edhe me marrë abdest dhe nuk ka problem. Po ashtu prej gabimeve që ka bon gjatë marrës abdestit, dykush mendon se abdestin vetëm 3 herë me i lajt durët, apo ftyrën, apo kamët. Në herë me i lajt, ja, ti mbete pa abdest. Edhe të djarë, ja, kërkundi, vetëm 3 herë. Lësë të ndërshëm. Hadithe, një hadith që ka orë nga Ibn Abasi, që në tregon Ibn Abasi, radhiyallahu anhu, thot që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë abdest nga një herë, nga një herë. Si, për shembull, i kalojt në herë durët. Ka marrë ujë, e kalojt në herë ftyrën, usas. Edhe ka në herë. Kërsa Abdullah bin Zejdi, radhjallahu anhu, thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë abdes ka dy herë. Dy herë i kalojt durët, dy herë i kalojt ftyrën, dy herë krahët, ka dy herë. Hadith Osman bin Affani, që në tregon që ka marrë abdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë abdes, apo? Ka shti dorën në enën e vetë, dorën e djatë, i kaloj durt, apo, i kaloj të gojen, dhe të kaloj ftyrën 3 herë, i kaloj krahët një dhe 3 herë një në borril, dhe të tregon që ka 3 herë, dhe të thotë në këto hadithet, nëse e lonë me një herë, abdesin e kjesë aglomë, nëse e lonë edhe me 2 herë, abdesin e kjesë aglomë, nëse e lonë edhe me 3 herë, abdesin e kjesë aglomë, dhe të thotë, nëse e shetë dikantë, për shembul, e ke një shë ujë, një matare, apo, të 30 gjithë matare. No, matare din ato pletë që kanë jetë përbora e përbora ato që kanë nushtri, vajpshin. E pëton, nushtri në shkavit. E dhe thotë e tonë, një matare ka shumë uja të një liter, a ka uja s'ka, këton? Në kje pak uja, e shë që pak uja, atër meni, menherë, mere dhe mere abdes. Jo, valla shumë pak, këton, qëka me bongo, këton, lene krejtë. Shqiptar që stu e kanë, Allah i në më shirof, i gjelit, s'kam që akuj, lene këtë namazin, e këton, s'ka dertë, Allah i në më shirof. Namazin nuk lijet pa ma parasin qëfar do halit dhe qëfar dirti. Pre gabime që ka bëtë gjatë abdestit, ashtë mos lëvizja u nansës, kur të marsh abdest. Dyku shkojnë u nansë, unë e s'kam. Dyku shkojnë u nansë, ko qef, ja ka dhënë nuse, kur ka feju, Më dashnoj me halal, me një tja, ato që janë zes, halloj në arujt, zdel mira jë punë. E, dhe të thot Bukhariu, Rahimullah, i bën sirini, thot, kur mirë ka e lojke, thot, vendin ati ku e kishtu në anëzan, kur mirë ka vdest. Bukhariu, Rahimullah, e dini Bukharin, dhe thot sa i Bukharin, thot, aj kur të mirë ka vdest, e lojke vendin, e lojke, jo e lëvizke, e lojke, vendin ku ishte unanza. Do të thotë është mirë me lëviz unanzën që të hije ujti të depërtoje në vendin ku ri unanza. Po ashtu prej gabimeve është të nesosh kjo, kur të morën në abdes ka arab, të është i thonë zem-zem. A, ishë lapaj fjutit zem-zemit. Të ne i thonë duke të shëndeta, se di që ti thonë, i thonë në një fjallë ka ne e përdorin pas abdestit. Kur e shonë ti kanë të morë abdest, ja thonë një fjallë, kam dëgju në për gjamia po? Kam harru, ja thonë një fjala që i merë abdes, dhe thonë kjo nuk është prej sunetit për nga merit alej salatu wa selam, dhe thonë nuk është në regull, s'ka nevoje që i merë abdes, alhamdulillah, shi që ka marra, këptan, edhe më baron qështja Allahëzër të ndërshëm. Pre gabimive që ashtë, me ndonë dikush se përshemë vëllë, ti ke marra abdes, apo, shtash, edhe i bëha ozër për me shku në gjami me fali qini. Kure shë sahatin, në gjumë sahati ka qini. Aj, ti ti hek flokët se mi në rritë shumë. Edhe cak, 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 i hek flokët. A tu ka prish abdesti? Së te ke marrë mes në bajkot? Ha? Apo e i pesë në kalman ti prej thoi ta kuptan, pas i ke marrë abdest. Nuk prishet abdesti. Të thot, mos me nëndi kur se, unë ka marrë mes, e kur ti hek flokët, shkojnë ato kime që i kam lakë. Une, edhe më baroj mu abdesti, du të marrë abdest tjetër. Apo thoi të një kam preje, mu ka prish abdesti. Të thot, lës të ndërshëm, kjo është mendimi gabum, besimi gabum,
pastërtia është, ekziston abdesi dhe nuk prishet abdesi me shkurtumjen e flokëve apo shkurtumjen e mjekrës. Na këtë rujtë më, se zban me rujtë hiqë. Po shkurtumjen e mjekrës, pa më pasi, me shkurtumjen e mjekrës, apo shkurtumjen e thojve, durve, apo të komve, atë flokve, dhe nuk prishet abdesti. Abdestin e ken në vend. Pa është të vlasë të ndërshëm? Dykush me ndonë se me marë mes në bimeja se, është vetëm për kur ka dimën, se sikur shtaj minus 19, sikur sot cava që i ke. A këtan? Ja, sot bën me marë mesë. Mesë, kur të kishë mesë, bën me marë mesë. Uve është një par mesë, me dizverës, ha? 20 e 14 temperatura. I vesh mesët, kje drejt me marrë mes. Dimnit, një minus 20, i vesh, kje drejt me marrë mes. Nuk ka, do të marrëja e mesme, nuk ka sezon, dimën apo verë. Dhe kur të mundësh, mujsh me marrë mes dhe nuk prishën punë, vëllezër të ndershëm. Po ashtu, dikush mendon që nëse i përlien teshat e ti me pislak, apo durët e ti, diçka, jo e pastart, edhe duhet me marë abdesti, prishet abdesti. A është e vërtet? Nuk është e vërtet. Se s'ka të shka të boje me veprën e abdestit. Nuk ka të shka të boje me veprën e abdestit. Do t'i elanat pjesën e petkut, ku t'ka kap, pislëku, pislëku, me uli, me uli, nuk o pislëk. Jeto li me polikolar, bon zhviran, hajden, a ja, se jam pis. Për shor pisi? Për që si mora pis, subhanallah, pis është senet e ndyta si pislaki, urina, a këton, nevoja madhe, e do thot, këto janë dhe pislak, ta mën ullja, nafta, polikolori, qimenta, pripi, gleti, të janë pastër të ollës të ndërshëm. Kjo vezvese për shejtonit mësë melon me ufal. Kjo vezvese për shejtonit mësë melon me ufal. Për këtë e pastron atë vendin që është me pislak, dhe pastaj, do thot, namazin e kjenë vend, po edhe abdestin, e kënë vend nuk të ka prish abdestit. Këto ishin dysa gabimet gjatë marës, ha? Abdestit. Kurse sa i përket gabimet që të prishin abdestin, i shëllat dhe tjese për sot njof, që mësë bëtë gata, ha? Mësë mërzitni. Edhe një sanë, se shumë interesohen. Me e këshirë një vajzë, atë prishit abdestit. Kjo pitja ma e modhe dhe që i parashtrohet. Të të hoqë kujna për në gjumë, unë të mëse apëve gjumon e falë, jo po është dënjere në ato qerat, për që e di, thamë inshallah, që sot është gjumon, dini Allahi, ta këtan, dini Allahi të pëzvaf të me falë, e, thotë hoqë valaj, rezillak, hoqë saj, edhi trine, edhi, si një pohikën hoqë, me abdestin, që e me konë që të anguzi, su duhet, va, tu ka prajsh, në ftoft me marë abdest, të nësë këshirë, ma mirë, dënjere. A më nëse një thojmë ashtu, se për një me nuk ja prish abdestin. Ti ke marë gjuna, ke marë më katë, a më në abdestin e kënë regullë, për vetë se nëse del diçka prej organit, gjatë shikimit, gjatë epshit, abdesti të prishet. Asaj përket vetëm së shikim, ti ke marrë më katë gjuna. Abdesti dhe ke regull, për vetë se nëse del diçka prej organit, e vërrejnë që del diçka prej organit, nuk ke abdest, duhet të marrë abdest për sëri. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që inshalla ti promesojmë këto gabime, që të imi në adhurim të Allah subhanahu wa ta'ala namaz ashtu si na kalip Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wa salam. Inshallah javën tjetër tham për gabimet do të fillojm gabimet në prishjen e abdestit. Ka sa ende për shembull që ata prish abdestin kjo apo jo? Cilat janë? E kështu inshallah që do të vazhdojmë në javën tjetër. Allah ju shpërbleft. Allah ju dhashë të mira. Selam alejkum.